këtu pranë meje ndodhet çifti nga Gjakova, Ylli dhe Nita. Përshëndetje. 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 Si po ka lëni këtë mbrëmje? Mirë shumë. Po, viti 2021 për juve, si shkoj? Nuk u kon keq, kam ujtë edhe ma mirë, po, inshallah do zoti, kjo pandemi në largohet dhe shkirohem, jo për një, po, onë e bon, këbodës. Projekti ju a i fundit, cili ishte? Tash që e bon. Ok, po si shkuan? Mirë shumë, mirë, mirë. Ok, kemi ndo një projekt tjetër nga ju? Me rrëtë, ka dalole, vinë gjithë shka. Ok, unë ju të shërë shumë suksese dhe urime festat e fund vitit. Falënderit gjithashtu gjithë shqiptarëve, gjithë ka janë. Shumë falënderit.